Jemi rikthyer në hapësirën e intervistës. Me mua në studio është zoti Gjergji Gjika, kreu i Unionit të Fasonistëve. Faleminderit që jeni në studio në Ora News. Faleminderit juve. Ashtu si çdo goditje që ka marrë ekonomia nga pandemia COVID-19 dhe biznesi fason që kur e goditi kriza shkaktuar nga pandemia lufton me njësor pra mungesash, për cilat ne do t'i flasim në vimësi. Zoti Gjika, fillimisht cilat janë problematikat dhe vështirësitë që janë përballur tashmë prej 9 muajsh kjo industri, kjo fasoneri? Ju keni të drejtë, sepse kjo periudhë ka qenë pazakontë në mënyrë negative, kuptohet, jo vetëm për sektorin tonë, por për gjithë ekonominë shqiptare, ndoshta edhe atë globale, por ne po flasim, jemi të fokusuar për pjesën tonë. Dhe ne pretendojmë që jemi goditur shumë nga dy arsye madhore të cilat nuk ishin dorën tonë. E para, porosit, sepse ne jemi prodhues me material porositës, nga vjen dhe fjala fason. Porosit, u ndërpren në mënyrë të menjëhershme, sepse bota u mbyll. Dhe nga ana tjetër, dhe për ato punë që ishin bërë deri në atë moment, nuk u paguan, biles shumë akoma dhe sot, mas 9 muaj, si shonë jo, nuk i kanë marrë ato para për cilët punë që kanë paguar, pra që është realizuar dhe është dërguar në destinacion. Këto dy element negativ, sollën e një munges totale të likuiditetit, pra një blokim të tregut, por edhe munges perspektive. Plus, duke i shtuar vështirësit, sepse në fund fundit nuk jeni në i blokim të themi, sepse u prish i traget, apo kishte deti dalë, si qka sot, ishte i blokim total për sëmundje. Pra, njerëzit kishë shtoj dhe këtu efekti psikologjik të sëmundjes. Pa tjetër, edhe një datë se kur do të nisin, pa diskutim. Pa diskutim, pra, u ndërpresim e thikë. Pa ditur që, dhe jo, do më ndërprit të themi mbasi muaj, dhe nga nga tjetër askush edhe sot që flasim ne, nuk ka një njeri që do thotë në këtë datë mbaron edhe fillon. Që që për këtë arsye, që ne mund të da quajmë për pasigurit të tregut dhe për munges të likuiditeteve, që këto ndërmarje, që ne përfaqësojmë dhe nuk jemi pak, e janë rreth 70.000 punonjës që kanë varur jetën në këtë lloj biznesi, këta edhe sot që flasim ne janë pasigur. Çfarë ka ndodhur me vendet e tjera, se ne do krahasojmë, tani me dikë do krahasojmë, me Azinë, me Afrikën, duhet ta ndajmë, ku jemi? Po të krahasojmë me fqinjën tanë jugore, me Greqinë, do thoni ajo është në BE. Po të krahasojmë me fqinjën tanë verilindorë, do themi jo, po dëgjoj si është puna. Tani, ne me dikët do krahasojmë, por si do që tjetë krahasimi, ne jemi unik, rast unik, që biznesi nuk është mbështetur me asnjë lek. Dhe kjo është gjëja më e keqe. Deri më sot, për 9 muaj, jemi vetëm i vend në Europë, me që e mbajmë vetëm për Europian dhe me që duam të futemi në BE, me negociatat dhe më të thash, jemi i vetëmi shtetë, që nuk kemi marrë një euro për të mbajtur biznesin, dhe jo për ne që me bëjmë të biznes, po për punojnësit që punojnë atje, sepse po mbajt biznesi shëndosh, edhe punojnësit do jenë më të sigur dhe do vazhdojmë punë e tyre. Ky ka qenë thelbi i kërkesave tona, pra të mbështetemi. Dhe arsye mbështetje, sepse ka këtu shumë teori, jo me kos, jo me vall, e ju i dëgjoni, jeni të lajmet, që thonë, nuk është punë kosi këtu që u bë deti kos, apo oqeani u bë shampanje, tjera me radhë. Këtu problemi është i thjeshtë. Biznesi shqiptar, edhe ai që unë përfaqësoj, ka 30 vjet që paguan taksa etatime. Ju e dini pse paguan taksat? Se duhet të futemi tani te teoria, ose të marrim një student ose profesorat e din. Pse paguan taksat? Paguan taksa etatime sepse thonë që dëgjon e dorojmë ca lek, që kur të vi ditë e keqe, i ditë e vështirë, ne do t'i përdorim po për ju. Pra po ambajmë pak a pak, a thuhet shumë për pensionet, për sigurime shëqërore, që kur të vi koha që ti s'do kesh mundësi të punosh, do ketë ti e ke grumbulluar një shumë lekesh dhe do hash ato lekë që ke grumbulluar. E njëta gjithë dhe për të pra. Ta në që ndodhi, ne kemi paguar, të taksa, më nërë tregu, se s'të lë kush, më nësi paguash. Me dëshirë pa dëshirë, bëjmë një emision tjetër. Dhe sot që flasim ne, nuk kemi përfitu, nuk kemi taksa përfitu, si jemi vetëm taksa pagus. Dhe kjo nëndë mujshë, nëzori zbuluar këtë gjë. Që ne jemi taksa, vetëm taksa pagus. Por ndërko, nga ana e qeverisë pra është bërë mundër heqja e tatim fitimit për bizneset me gjiro deri në 14 milion lek. A është mjaftueshme si pas jush? E pa, ky vlerë e para njëra dhe vemi ku është heqja. Sepse heqja e të vëshës edhe për ato që janë... Ko e ardhme, abe, po të themi sot. Si është një ju, mendoni se është mjaftueshme, ndimon në disi? Po jo, nuk ndimon, e disi shpuna ju e para jërë thoni do të, të shofim njërë do të. Tham dhe jërë është pandemi së mundjesh. Kusht të roj, të shoj, zonjë. Ani do të, edhe unë e di që do të bëhet kjo, do të, me do të, ne e dim, koha e artme, koha e tashme, po flisim për tashme, apo e kam ungabim, dhe i qik të shkuarën e afert. Është mizerabil. Tani për të artme, flasim.
Po dakor? Por shohim diçka konkrete. Tani kanë kaluar 9 muaj. Kosova, shtet 10 vjeçar. Kam mbështetur biznesin me taksat se ne nuk përkërkojmë që ne ti marrim nga fshatarët dhe lekët e domateve që shesin ata na japin ne. Ë, mbaso edhe konceptohet çuxha nga llafologjitë. Jo, jo. Ne kemi paguar taksa. Po. Dhe e di sa kemi kërkuar që ta dini. 1.5% të vlerës që kemi paguar ndër vite. Dhe kush mundet të jetë tuaj ekonomist? Ose ai që bën politikat ekonomike në Shqipëri dhe thotë që është kërkesë e palogjikshme. 1.5% të taksave totale që kemi paguar ndër vite kemi kërkuar ne për mbështetje. Po. Biles kemi dhënë alternativa, sepse u tha jo kredia sovrane, thamë edhe përveç kredisë sovrane, ka dhe hua sovrane. Po. Grantet e vendosur. Mos e thuaj. Pra, dua të them që e kjo është e para, vështirësi. E dyta, ne nuk e bëjmë këtë që të vëmë qeverinë në provë, do të thënë, do japi, as do japi, të duhem kungulleshka. Jo 5, po 7, jo 2, ato negocion. Askush nuk i di shifrat reale. Askush nuk e di nevojën tënde personale. Apo të personat tjerë. Por në total mendohet që kanë një nevojë, themi 100.000 lekë. Mund të dali 97, mund të dali 82, se ti atë orën që ka menduar të ta blej, babai nuk ta blen, a, më kupton? Pra dhe ne, kemi bërë një previzion, kemi bërë një anketim të mbi 600 bizneseve, dhe kemi nxjerrë një shifër që për të rifutur në treg, kërkohet në rreth 32 milion euro. Mund të jenë 27, mund të jenë 35. Kjo pra pasaj, për të dalë nga kolapsi, flasin. Po, sepse duhet të rifutesh në treg. Po. Atëre, ja parë që rifutesh treg, do futesh me produkte të cilat sot ti mundet të tregtosh, si që deri dje. Ne nuk i tregtojmë më këtë malë sot, tregtojmë të. Atëre, ky do një riunifikim të ndërmarjes dhe një ridiversifikim të kësaj ndërmarje për të produkt. E dyta, kërkohet për kapital qarkullus, sa po të argumentova që në fjalin e parë, që ne këta kapitale na mungojnë, na kanë ngelur andej, dhe nuk kemi më klientelën tradicionale. Sa ka qënë kjo? Kjo është 10-15 milion. Nga ana tjetër, kemi kërkuar një fond tjetër, që është 5 milion për blerjen e lëndët para, sepse në këtë moment, është dhe i moment i artë për të futur me një produkt madhe in Albania. Po pse e kërkojmë ne këtë? Ne kërkojmë për ego? Jo, madhe in Albania, sjellë me vete dhe një vlerë të shtuar më të madhe. Dhe rroga për punojësit më të madha, po edhe tatimet për shtetin më të madha. Por pa diskutim ne shohim interesin ton. Rastësisht në këtë interesin ton përfiton dhe shteti dhe punojësit. Ne nuk themi që po e bëjmë për ata ose për... Jo, por ama, kemi një moment ideal për të futur. Atëra, hajde ulemi dhe diskutojmë për këto tre pika të rëndësishme. Pastaj, si sa janë shifrat konkrete, ato dalin. Sepse çdo ndërmarrje ka vlerën konkrete, shumatori atyre del. Ndërko, ju si shoqata, ashtu si kundër edhe biznesi i vogël, pra keni sjell një kërkesë të vazhdueshme që ka qenë paketa e tretë financiare. Mendoni se jemi në fund të vitit 2020, mendoni se mund të ketë një paketë të tretë në vitin që vjen? Tani, në qoftë se do ishte bërë paketa tretë, ajo në fakt u fol që pa filluar dimri diku nga shtatori të tore. Dhe ideja që është shumë e mirë, sepse ne atëre kemi kërkuar, sepse ne parashikonim çfarë po ndodhte. Gjithmonë mbas një dielli të madh fillon një shi me rrebesh, i cili ka filluar. Unë dua t'ju kujtoj juve që në kohën kur ne kemi kërku paketën e tretë të biznesit në rreth 20.000 veta janë e kanë lënë vendin e punës. Pra, numri punon 20 të larguar nga puna. Janë në çdo shtat 2 nuk punojnë më. Dhe ne kemi prap me sondajet që kemi bërë dhe me angetimet, kemi prap një previzion të zymt edhe për të ardhmen, që do jetë po kaqë. Pra tashmë, në qofë se ne do bëjmë në i bilancë në mars bashkë, do them nga 7 në 2 ishte, tani do jetë nga 7 në 4, pra më shumë se gjysma. Tani, në qofë se ne do ne, se kjo është e bukra se ne nuk kemi asë përgjigje, askush nuk ka asë i përgjigje, jo vetëm ne, po ne kemi bërë dhe në grupë shoqata shtë kërkes, dhe askush nga shoqatat individuale, pa dhe si grupë, dhe si union dhomash, ne nuk kemi marrë të përgjigje, me gjithë se nga ka të thënë po, kërkesa ju është e drejtë, kërkojt një paket, ju mundet të vini qatë një paket, sepse asë e para se dyta s'ka qënë për biznesin. Ne po kërkojmë një paket për biznesin, e cila ka ndodhur, po ju them dhe në Kosovë, mora Kosovën, se Maqedonina, po Serbinë... Në vendin më të afërt, shini... Më të afërt, shteti i ri, pa këllqe, dhe në fundit ka pasur paketa për biznesin. Dhe në fundit ne po kërkojmë nga lekët që kemi paguar. Nga lekët që kemi paguar. Dhe pse i kemi paguar, pra? Një nga ato arsye pse i kemi paguar është kjo. Pra, ne nuk jemi jashtë asnjë logjike, pale pasaj ekonomike, në kërkesat që kemi ne. Pra, bia jo puna e detit dhe e kosit. Më kuptonë se është shumë e rëndësishme kjo punë. Ne në qofë se pasaj për populizëm mundet të bëjmë qatë duha. E tjetra, perioda tjetër është e mirë pritur. Mundet të ndodhin janarë se djetore dhe dy ditka.
Por, unë duhet t'ju them dhe në përmjet jush dhe teleshikuzve, që gjdo dit, jo gjdo java, që po shtyhet, duket sikur, iku dhe një javë, do më thënë, sikur fiton ko, në faktu mbet ko. Unë duhet t'ju themi diçka, të gjitha punonjës, që ne po themi, këta 20.000, e ka deklaruar banga e Shqipëris, 50.000 vënde punët umbura, e nga këta 50-20 kanë qënë tanët. Se sa i përket punonjësve cilët janë larguar, pra që janë shumë në numër, a kanë marrë asistencë, apo, le themi, si duhet regulohet, apo ndryshoj marrëdhënia midis biznesit edhe punonjësve? Jo, ka ligj për të punë, ka ligj zbatu ligji, dhe shteti, për ata, sot që flasim ne, paguan 12 milion euro në total, ka ligj përfitojnë asistencën ata. Dhe kjo është dhe një tem tjetër që ne i japim argumenta. Pra në vënd që të marrësh 12 milion, gjdo muaj, ti jo vetëm që si merë, po nëzirë 12 milion. Pra diferenca nuk është më 12, është 12 plus 12, 24 milion. Dhe ka dhe njërës që kam po shkollë për këtë punë. Ska vetëm... Tani, ne po i propozojmë, arë këto 12, jo thot këtë ndohum 24. Tani vetëm qeveri me logikë ekonomike nuk është. Qeverisi me logikë ekonomike nuk është. Dhe, kjo është e mira që kanë nda, e cila përputhet me të mirën tonë, pa disutim. Pa tjetër. Kështu që në këtë kuadër, ne, në qëfëse do vazhdojmë me këtë rrugë, pra pa mbështetjen e biznesit, unë flasë për biznesin tim, a i turizmin do flasë për vetën, dhe gjithë kanë, në thelbë kanë të njëtin halë, që në një moment saktuar, duhet mbështetur, me taksat që kemi pagu ndër vite, duhet hapur thesi, dhe duhet kursyër diku, e diku, sepse ka shteti mundësira, pra shifra nuk është marra mëndëse, unë bëju kujtoj që është 2 km rrugë e të astiri, dheri 2 km kemi kujtuar, ne për 70.000 punësuar. Më kupton, për 2 vjetë. Pra me fjallë tjera është një shifër, jashtëzakonisht e mirë menduar, me një koqirë lëkë të mathë, dhe e mirë kalkuluar, në total. Por, në qoftë se ne, do t'i futër i saj rrugës që t'i lëmë, në rënjet lirë, apo kush tjetoj, tjetoj, do në sigur jemi futë në gjungën, atëhere, unë po ju them që do ndodhi kjo gjë, që do vindhe 20.000 tjerë, dhe 10.000 të tjerë, dhe brënda viti tjetër, po kur të festojmë 2021 që do t'alëme, do në shofë është që shumë pak kanë vjetuar, që ose kjo është qëllimi pasaj, që këtu të eliminohen të gjithë, dhe pasaj të dalin disa trëndafila të rinjë, e të ta fillojnë nga e para këtë punë, atëhere, okej, beteja, po ju them, që beteja, kjo lloj betejesh e fituar pa e zgjatur më. Pra, a ndjen ky sektor frikën e shitjes së bizneseve të tyre dhe sigurisht rrezikun nga falimentimi? Po pse vetëm joni? Pra, jemi duke folur për Fasonit, pa tjetër për gjitha bizneset e tjera, flasim. Sot ka një krizë besimi. Dhe kriza besimit vjen sepse ne undodhëm vetëm. Biznesi shqiptar undodhë vetëm në gjithë të pandemi. Qaj është përballuar nga biznesi shqiptar? Biznesi heroik shqiptar është përballuar nga vetë biznesi. Këtu, kur thash që ne nuk kemi përfitu një lek të vjetër, nuk është se ka përfitu turizmi, ka përfitu bujësia, ka përfitu agrokultura, dëjoje. Këtu do të thënë, nuk ka fitu biznesi shqiptar, nuk ka përfituar nga taksat që ka pagu ndër vite dhe s'pagua pak, asë një lek të gjithë. Po unë flasë për atë që njofë dhe për atë që përfajsoj. Kështu që në këtë kuadër, në qoftë se ne, do të vazhdojmë këtë, do ketë një reakcion zinxhirë. Sepse në qovë se këta punojnë, se kjo meret letë, po unë për ju bëj një gjiro të shkurëtër të redit, në qovë se këta punojnë, se do ngenim pa punë, keq do të ketë dhe i që shetë djathin, sepse do shesim më pak, edhe i që shetë bukën, edhe i... Pra është një zinxhirë. është një zinxhirë shërbime që janë në funksion të këtyre rrogave që merë. Edhe pikërisht, u provua, ju e mbani mëndu, u injektua direkt rrogat, dha në një impact ekonomi. Jo, sepse duke u injektua rrogat direkt e punojësi, dhe jo në përmjet dërmarjes e punojësi, pra në përmjet punës që a i do bënde të merte rrogën, jo direkt, qarë do ndodhe? Në dodhe që dërmarje do merte frymë, dhe do kishte generuar lek për të dhënë dhe rrogat tjera, se do bënde punë. Në rastin konkret, kur generohen vetëm tek personi direkt, individi direkt, njëri i kursen, njëri i prish më tepër, njëri, pra, ajo pasaj është dorë të gjoj individi, ti nuk e komandon, në thonjë za do të shpenzimin atje për dorë. Pra, mund të temi që farë politika është duhet ndjeki i qeveria, ndoshta për të arrim më këmbur? Politika numër një, që unë shof, unë dhe kolegët e mi, shof, është ajo që ju thash, e para, në industrinë tonë janë 3 pika, nuk ka 30.000 pika. E para, është që sa më parë të meret një vendim për të stimuluar financiarisht. Pra, këtë sektor, i cili këto financa do t'i përdori në 3 drejtime, jo në 3.000 drejtime. Do t'i përdori për likuiditetet të ndërmarrjes që i mungojnë, do t'i përdori për teknologji bashkëkohore në përputhje me produktin që ka dalë tashmë në treg dhe është bërë i modës,
Dhe e treta për lëndët para, sepse në fund fundit qa do prodhosh, po s'bleve lëndën e parë, nuk e bëndot bukën pa miell. Pra, këto tre element kushtojnë plus minus 50, 52, 55, a unë thash dhe jetë tjetër nuk i futem shifrave, pa. Sepse shifrat janë shumë, edhe ne vete themi që ato janë të mirë logaritura në minimum. Pra, unë e di shumë mirë që më pak se ka që është e pamundur, po më shumë. Më shumë, pa tjetër. Por, të ndalojmë dhe disutojmë, këtu nuk hapet asit dritë e shile. Ja pritë të presim, ja javës tjetër, ja të inden, ja të hënën, mirë po mbaroj viti. Edhe kështu do vazhdoj edhe viti tjetër me të shofim. Shpresojmë shumë që të kemi përgjigje pozitive, të shofim. Qartë. Zoti Gjika, ishte kënaqësi t'ju kisha në studio në Ora News për diskutuar sa i përket këtij problematike.